Po ashtu, si... Po ashtu do të thërriten si dëshmitarë për nevoja të komisionit. Zoti Eraldin Dreca, Zoti Enkli Hoxha, Ergis Hidri, Ljubica Dervishaj, Gjuljeta Qolaku, Albana Vrapi, Arben Babaj. Si pas këto, edhe si pas raportit dhe timeve të AMP-s dhe policisë shtetit. Personat të tjerë të cilët ka dyshime që kanë marë pjesë në këto operacion, është Zoti Elvi Sysi, Ermal Beqiri, nga kompania Soft, Nevila Zodza, dhe kompania e identifikuar si Horizont, që do të kemi kohë të thërrasim administratorin apo personat tjerë. Komisioni rezervon të drejtën që në planin e hetimit të thërras për të dëshmuar çdo person apo funksionar tjetër që ka dieni rreth objektit e hetimit dhe që rezultoni përfshirë në këtë çështje nga shqyrtimi i dokumentacionit zyrtar. Afati zhvillimit e hetimeve dhe përfundimi i tij. Veprimet, mbledhja dokumentacionit duhet bëhet brenda datës 10 prill 2024. Shqyrtimi paraprak i dokumentacionit dhe vlerësimi i nevojës për dokumentacion shtesë, miratimi i planit të hetimit brenda datës 20 prill 2024. Pyetja e dëshmitarëve brenda datës 5 qershor 2024. Analizimi i akteve dhe dokumentave brenda datës 20 qershor 2024. Shqyrtimi përfundimtar dhe nxjerrja e konkluzioneve të hetimit, mbyllja e hetimit brenda datës 5 korrik 2024, prezantimi i raportit final të komisionit brenda datës 15 korrik 2024. Hetimi konsiderohet i hapur dhe komisioni do të përfundojë veprimtarinë e tij brenda fatit caktuar me vendim të kuvendit në 21 korrik 2024. Mbi bazë dhe planit paraprak të hetimit dhe propozimet e ekspertëve ligjor, kryetari propozon komisionit për miratim projekt vendim për miratimin e planit të hetimit komisionit hetimor brenda afateve të parashikuara nga ligji. Me qëllim hartimin e planit të hetimit dhe realizimit të veprimeve të përcaktuar në këtë plan paraprak të hetimit, komisioni nëpërmjet kryetarit mund të kërkojë të dhëna dhe dokumenta të tjera nga titullarët e institucioneve publike, si dhe të kryej çdo veprim sipas nenit 15 dhe 17 ligjit 8891 datë 2/5/2002 për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të kuvendit.